A kishte mundësi opozita që ndryshon dhe diçka Zoti Mediu përsa i përket koalicioneve para zgjedhore, apo ajo është histori e mbyllur tashmë, e vendosur edhe në kushtetut? Për mua opozita e para një nuk lexoi siç duhet kodin zgjedhor. Koalicionet para zgjedhore si donte Edi Rama, i shkatroi në vitin 2020 me ndryshimin kushtetuese, por ne nuk bënim ndryshim kushtetues në raport me këtë çështje. Atje thuhet në kodin zgjedhor që lejohen koalicionet dhe don partit, subjektet politike ka kërkuar që këtë gjëja, që janë koalicion duhet paraqesin një listë për kandidatët. Ne duhet bënim loftën që brenda kësaj të vlerësoheshin koalicionet e përbëra. Koalicionet e përbëra do thotë që të gjitha partitë politike, përveç se kontributit personal, kthejnë edhe një këtë politik për interesin e vet dhe një kontribut opozitar. Dhe këtë nuk mund ta mohojë askush. Për vetë faktin se dhe Partia Socialiste 2013 ka ardhur në pushtet nëpërmjet kësaj marrëdhënie me partitë tjera opozitare. Pra ti nuk mund t'i heqësh atë që ta kanë dhënë ty në një kohë kur ti ishe në opozitë. Dhe këtë betejë duhet ta bënte ndërkombëtarisht. Dini ju ti të bënoj betejë ndërkombëtare për çështjen e votës? Un kam pas diskutime kur isha në Bukuresht me përfaqësues të Komitetit të Helsingit, pikërisht për reformën zgjedhore, se janë të interesuar e tjerë. Po çështja është se sa të organizuar kemi qendrimin dhe mendimin ton. Kur u krijua opozita, federata opozitare, tham që të krijojmë një nukël negociator ndërkombëtar pikërisht për këtë çështje, për garantimin e zgjedhjeve të lira të ndershme. Mos flasim as për gjyqin politik që i bëhet Fatmir Mediut, as për gjyqin politik që i bëhet Sali Berishës, po për të folur për fatin e Shqipërisë, që Shqipëria po degradon nga një sistem demokratik një sistem tërësisht autokratik të kontrolluar nga individi vetëm. Zoti Mediu, do të presim surprizë në këto 24 orë apo gjithçka është përcaktuar tashmë? Unë se këndoj do të këngë në Tiranë, çdo gjë ndodh në Tiranë, më thënë drejtën. Do të thënë aq më tepër kur do të shikoj vullnetin. Kjo është e vërtetë ama. Ajo që unë do shpresoja, është që ka akoma kohë që opozita tulet brenda vetes. Unë gjithmonë kam besuar dhe këtë kam pritur që ne që u zgjodhëm për të negociuar, duhet paraqisnim me fakte dhe me argumenta rast pas rasti kush ishte interesi politik i demokracisë shqiptare dhe i opozitës shqiptare. Gjë që nuk u bë, kështu për të folur, siç flasun ju mund të flas 3 orë tjera. Por mund të përpiqem të ambush më në ju, po kush më dëgjon thotë çapo thot. Siç edhe kemi folur prataj, edhe më parë. Po edhe nuk besoj, po e them sinqerisht, që deputetët e Partisë Demokratike nuk din të analizojnë dhe din vetëm disa. Nuk e kam besuar asnjëherë këtë, apo qytetarët nuk din. E rëndësishme është që ne në reformën zgjedhore të mbronim interesat e zgjedhjeve lira të ndershme dhe demokracinë shqiptare dhe parlamentarizmin shqiptar. Unë nuk kam bindje që kemi bërë atë që duhet, ja u them fare troç edhe hapur, unë do të votoj kundër. Nuk do të votoj pro, do të votoj pro vetëm për pikën për diasporën, sepse besoj është e nevojshme që të mos i mohojmë të drejtë kushtetuese, pavarësisht se mund të kishte zgjedhje më të mira qytetarët e diasporës. Kam çuar një amendament që do të thonë të hiqet rregulli që duhet jetë 1/3 me domosdo, por të lihet siç e ka kushtetuta. Do të thonë kjo do ta lehtësonte shumë procesin. Megjithatë, të shohim se kush janë qëndrimet dhe reagimet edhe në sallë. Shpresoj që çdo deputeti pratike, të analizoj jo në raport me veten, sepse sot mund tjetë, nesë mund tjetë, kam parë dhe nga ta që kam bërë ligjin 2008 që thoshin fitojmë që nuk janë më në politikë, sepse pastaj varet sa do e sa nuk do ai që drejton. Edhe unë e di që në njerë duke dalë këshu e duke bërë këto debate, do në bësh armiku i radhës. Më nga cmove pak me atë që te, varet sa do ai që drejton, fundja, po, qarkullon edhe një tezë orëve të fundit, edhe nëse lista hapet, pra vendos ai që drejton? Jo, ajo ka një gjë që ti të paktë në margjin e gabimit je më pak, apo jo? Sepse po, kjo është vërtet. Një parti politike që do të fitoj zgjedhjet, nuk mund të fus në list, do të njerës që nuk garojnë. Por një parti politike, e cila do të i vendos si produkt të gatshëm qytetarë, një grup njerëzish, atëre nuk e ka krijuar marrëdhënie me elektoratin dhe ky është shqetësimi im. Dhe opozita sot e ka më të nevojshme se kur dorë tjetër që të ketë personalitet kongru. Qa është e djatha? Në falë se do të njemi për kooperativ. E djatha nuk është kooperativ. E djatha është konkurim, është liri individit cili beson të kverat e veta në atë parë. Unë besoj të Perëndia, nuk besoj të liderët.
liderët i vlerësoj, i dua, por për të besuar besoj që ka një autoritet që më ka dhënë jetën, lirinë dhe mundësinë për të ndërtuar lumturinë, dhe kjo është Perëndia, nuk është udhëheqësi i partisë. Udhëheqësi i partisë, domthonë si çdo njeri mund të jetë i gabueshëm, dhe çdo udhëheqës partie ka interesat e veta, dhe çdo individ si deputet ka interesat e veta.